filmi Spotlight për bindjen time është një përshkrim shumë I mirë I punës gazetarëve hulumtues. Nëse shohim revista The Boston Globe, kjo film së pari është I bazuar në një ngjarje të vërtetë, pra në raportimin e gazetës Boston Globe për abuzimet me fëmijët në rastin e kishës katolike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky film për bindjen time trajton dramën, trajton punën e gazetarëve në redaksi dhe përgjithsisht atë që njihet si etnografia e profesionit, pra se si sillen gazetarët në raport me burimet, si sillen gazetarët në raport me ndjekjen e informatave të rëndësishme, si I verifikojnë atë, gjë që është shumë e rëndësishme, dhe po ashtu si I mbrojnë të intervistuarin nga riviktimizimi, që është një problem shumë I madh. Njerëzit që kanë përjetuar trauma, janë njerëz të cilët janë shumë të ndjeshëm ndaj ripërsëritjes së rrëfimeve të cilat ata I kanë përjetuar. Prandaj gazetarët duhet me pas shumë kujdes që të mos I detyrojnë psikologjikisht të përjetojnë të njëjtën gjë. Dhe kjo mund shihet edhe te filmi për cilin po flasim. Përgjithsisht në një pikturë më të gjerë për te I profesionit, ky film ofron idenë se si gazetaria mund të ndikojë në shoqëri për të ndryshuar gjërat për të mirë, qoftë për të vënë drejtësi për një problematikë caktuar, për një padrejtësi që ka ndodhur në shoqëri, qoftë për të gryer disa kufi të asaj që njihet si tabu temë në një shoqëri. Prandaj, mendoj që është një model I filmit të cilin duhet ta shohin të gjithë ata që mendojnë të merren me gazetari. Në këtë kuptim, pra unë mendoj që ky film duhet shfaqet edhe në për universitete, në për departamente ku studiohet kjo fushë. Nëse nisemi prej asaj se çfarë shohim te filmi I Boston Globe, shohim që gazetaria në fakt gjithmonë ka kryer funksionin e watchdog-ut ose mbikëqyrësit të sektorëve të tjerë, përgjithsisht të tri shtyllave të tjera gjyqësorit, qeverive edhe aspektit parlamentar. Mirë po, jo vetëm kësaj. Edhe sektorëve tjerë të shoqërisë, që shmujnë me qenë bashkësitë ndryshme fetare, që shmujnë me qenë organizatat tjera ose organizimet tjera shoqërore. Gazetaria me rolin e saj, gjithmonë ka qenë prijese, ka qenë prijetare në gëryerjen e disa gjërave të cilat janë të betonuare si mite në shoqëri. Nëse veç edhe në shoqërinë tonë kthehemi pak më mbrapa, vetëm 20 vite, trajtimi se si është bërë femrës pëzëm në kohën, në menjerë mbas luftës. Nëse ti ke folë për dhunë, ndaj femrave, askush s'ka marrë seriozisht. Sot, pas 20 vjetë insistimi kryesisht të medjave, pas taj edhe të akterve tjerë që shnis, ne kur ndodhë një rast I tilë, e shojmë që është rast përjashtus, pra është rast I rallë jo që ndodhë në përdiqëmëri, në zakonqme që shka ndodhë para 20 vitesh. Edhe në këtu është rolin e gazetarisë, në kësi situata, dhe po mund të marim edhe shembuj tjerë. Po e zëmë, në Kosovë raportohet shumë për korupcioni. Nëse I shohim sa raportime kemi për korupcioni dhe sa gjykime, do të asheni që gjithmon kemi më shumë raportime se sa kemi gjykime nga ana e gjykatave në Kosovë, prokurorive dhe organeve tjera të drejtësisë. Prandaj, në këtë kuptim, edhe në rastin e Kosovës, gazetaria, sa do që mund t'jetë polarizuar, sa do që mund t'jetë lëshime profesionale të cilat janë spontane, pra nuk janë qëllim këqia, gjithmonë mund t'a shohim që ky rol I gazetarisë luhet edhe të rasti I shoqërisë kosovare, normalisht jo në nivelin që do duhet ishte, për faktin se na nuk është se kemi në se cilin redaksi nga një grup hulumtuesish, gazetarë hulumtues të cilët e hulumtojnë një tematikë caktuar dhe kjo vijë edhe për faktin se mediat janë një treg, operojnë në një treg relativisht të varfër të reklamave, kanë më pak tyra dhe kur kanë më pak tyra, redaksit kanë më pak mundësi që të investojnë në hulumtim. Në prehëtësia e vënjës së një informate ose një dokumenti në një kontekst të caktuar. Pra, nëse sot e marim një dokument, çfarë do, nëse nuk e njohim kontekstin, nuk e kemi mbrehtësin për ta gjykuar nëse ai dokument për mbën një lajm ose për bën një shkelje nga ana autoriteteve. Prandaj, këtu vjen në shprehje për bindjen time,
mprehtësia që gazetarët duhet të kenë në gjykim të fakteve që i kanë në dispozicion dhe kontekstit ose rrethonave në cilat kanë ndodhur ato fakte ose ato ngjarje. Ka shumë fragmente, fragmenti kryesor që kisha shkut është fragmenti I diskutimeve të ashpra në redaksi. Kjo ndoshta edhe për faktin se unë kam punu një kohë gjatë gazetar dhe jam I familiarizum me ato. Nuk është se do të ndaja ndo njërin prej këtyre fragmenteve, por të gjitha fragmentet në cilat ka diskutime në redaksi për bindjen time ose për mua të paktën kanë qenë shumë të afërta se sa, fragmentet tjera. Por në disa raste po, se cili gazetar që ka punu për një kohë e kupton dhe din që diskutimet e ti me redaktorin shpesher mund t'jen t'ashpra. Normalisht duke argumentu dhe kundër argumentu në raport me atë se duhet botohet ose duhet, nuk duhet botohet, nëse duhet një temë caktuar ose nëse duhet respektohet një deadline ose jo.